Nderuar shikues, ju përshëndes. Ky është parashikimi i motit për sot. Dhe nesër sipas Meteo Alp, nxehtësia afrikane do të vijojë ndikimin e tij duke qenë më të kthjellë dhe temperatura të larta ku vlera ekstreme pritet në zonat jugore deri në 42 gradë Celsius. Orët e pasdites do të sjellin pranësira të pakta në të gjithë territorin, ku më të dukshme do të jenë në zonat verilindore dhe juglindore. Po ashtu do të rritet ndjeshëm lagështira në ajër, duke bërë që nxehtësia të ndjehet edhe më shumë. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në mëngjes, por pasdites do të mbetet me vlera konstante, duke u luhatur nga 17 gradë Celsius vlera më ulët deri në 41 gradë Celsius vlera më e lartë. Era do të frie lehtë në her pasere mesatare me shpejtësi mbi 30 km për orë nga drejtimi perëndimor, duke krijuar në brigje detare një dallgëzim të ulët. Le të jemi me motin për nesër në vendin tonë. Sipas Meteo Alp, në Shqipëri do të vijojë qarkullimi i masave ajrore me origjinë afrikane, duke sjellë mbizotrim të motit të kthjellë dhe të nxehtë gjatë orëve të paradites. Ndërsa në mesditë do të ketë kalime vranësirash të lehta, të cilat më të theksuara do të jenë në skajin verior dhe verilindor, duke rrezikuar rrebeshje të izoluara shiu. Temperaturat e ajrit do të mbeten të larta si në mëngjes dhe në mesditë, duke u luhatur nga 17 gradë Celsius vlera më ulët deri në 42 gradë Celsius vlera më e lartë. Era do të frymë mesatare në tokë dhe dërje fort në det, me shpejtësi 45 km për orë nga drejtimi veri përëndimor, duke bërë që në brigje detare të kryohet një dallgëzim të ballë. Tani do të njemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Si pas Meteo Alp, vëndet nërdike si edhe qëndra e kontinentit do të vjojnë në ndikimin e motit të paqëndrueshëm, me vranësira dhe rreshje të dendura shiu, ku her pasere, shira do t'jen intensive duke sjellë përmbytje në shumë rajone. Po ashtu, rajoni i Baltiku do të mbetet në ndikimin e vranësirave duke gjeneruar rrebeshje shiu, ndërsa e gjithë pjesa tjetër e kontinentit do të jetë në ndominimin e masave ajrore me origjinë afrikane, duke sjellë mot të kthjellë dhe temperatura të larta. Të nderuar shikues, ky është edhe parashikimi i motit për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër.